Fanoli lindi më 6 janar 1882 në fshatin Shifolës i Brik-Tepe në Trakin Lindore, aso kohë Vila Jeti e Drenes. Si disa fshatrat të tjerë të asaj krahine të banuar me shqiptar, qyteza kishte ruajtur me kohë gjuhën, doket dhe traditat e të parve. Noli e konsideron të fisin e vetë me prejardhje nga qyteza e kolonjës. Vepra e pare Nolit që drama me tre akte, Izraelit dhe Filistin, e botuar në Boston në vitin 1907. Kjo dram, që shkruar qysh më 1902-shin, bazuar një historinë e Samsonit dhe Dalilës në Dhjetën e Vjetër. Në Boston, disa shqiptar ishin pjesë e kishës ortodoke greke, e cila i kundërvijej me forcë çështjes kombëtare shqiptare, kur një prift ortodoks refuzoi t'ia kryente shërbesat e fundme të ndjerit Kristaj Zhdishnica. Noli, me një grup shqiptarësh patriot, krijuan kishën e pavarur autoqefale ortodokse shqiptare. Noli, prifti i parë i kishës së re, u shugurua prift më 8 mars 1908 nga kryepeshkopi Platon Rozhdestvenski i kishës ruse në Shtetet e Bashkuara në kushte jo fort të qarta. Nga 21 dhjetori 1915 deri më 6 korrik 1916 u bë kryeredaktor i gazetës Djeli të Bostonit, tashmë gazete përditshme. Në korrik 1917 u bë edhe një herë kryeredaktor i Federatës Vatra. Ndonse vetë nuk shkroi shumë në lëmë të letërsisë, Noli ngelet një letrar i madh.